Virgjil Muçi ka fituar jo pak çmime, i vlerësuar shumë shpesh nga kritika dhe studiuesit. Sot ne ftojmë në një intervist për një vepër të re. Dashurin e ndihem shumë kur më lexojnë, si sa kur më japin çmime. Ti gëzon atë çast, po dishim nuk ka njeri që nuk e do çmimin, do ishte hipokrizi po e të kundërtën. Por vjen një moment e harron, pas dy vitesh unë nuk kujtoj më në çmim. Ama kujtoj të gjithë ata që më lexojnë dhe më thonë një fjalë të mirë. Shkrimtari ka nevojë për fjalë të mirë, jo aq për t'i lajkuar sedrin, po për ta inkurajuar që të vazhdoj punën e vet. Princeshëza e Hënës është vepra e tij më e fundit, e cilësohet nga votuesit si një libër për të vegjlit, por pa diskutim lexohet edhe nga të rriturit. Detajet të kësaj historie të ofrojnë një udhëtim drejt hënës, po ajse edhe drejt ëndrave. Në prezantimin e parë me librin përballesh me ilustrime që duken minimaliste. Dhe pyetja e parë që të shkon ndër mend është pse jo me ngjyra, me fletë të shkëlqyeshme apo ilustrime si ato të librave që botohen kryesisht sot në botë. Por shpejt e gjen përgjigjen. Ndërsa lexon veprën, lexuesi mund të ngjyros librin me ngjyrat që i flet fantazia e tij. Ti jemi sinqert me ty Luela në radhë parë, pastaj edhe me spektatorët. Nuk e kisha menduar që fëmijët të ngjyrosin librin. Por është një ide jashtëzakonisht e bukur. Dhe do të isha i lumtur sikur një ditë të shikoja një libër të princezës me dorën e një fëmije që e ka ngjyrosur dhe i ka dhënë ato ngjyra që i pëlqejnë atij. E vërtetë është që kam një marrëdhënie shumë interesante me ilustrimin e librave. Unë mendoj, sidomos librat për fëmijë, është e rëndësishme të ilustrohen. Në shijet e mia, këtu bëhet fjalë për shije estetike, sot gjen gjithfarë ilustrimesh, unë preferoj linjën e holl pa ngjyra. Kështu ka qenë edhe tek faji Makagjua. Kështu ka qenë dhe tek prallë shqiptare 100+1 natë. Ilustrimet e Ardian Kapos. Këto janë të një piktori tjetër, një mik i vjetër nga koha e kinostudios, Stefan Taçi. Është çështje shijes personale, por përfitoj përsëri nga rasti për të theksuar që është shumë e bukur ideja tënde që një dorë fëmije ta ngjyrosë me ngjyrat që i pëlqejnë atij. Unë kaq mund t'i japja vetëm ngjyrën e argjend të peizazhit fenor. Personazhet janë një shkencëtar, astronaut që kanë përritur në hënë për qëllime shkencore dhe një vajzë e vogël, princeshëza e Hënës, që nuk dihet nëse shpjelli imagjinatës së shkencëtarit në atë vend shterp apo një banor e Hënës. Ata nuk kanë emra, e duket se Virgjil Muçi ka zgjedhur qëllimisht të lërë pa emra. Të rriturit mund të identifikohen me shkencëtarin e të vegjlit mund të identifikohen me princeshën. E ke pikas për këtë gjë pa që nevojë për shpjegimin tim si autor. Në hënë nuk ka rëndësi mosha, në hënë nuk ka rëndësi koha, në hënë nuk ka rëndësi dimensioni hapsinor. Ashtu siç nuk ka rëndësi dhe emrat e përveçëm. Ajo që është e rëndësishme është që astronauti që përfaqëson gjithë të rriturit dhe një vajzë, princeshëza që përfaqëson moshën e saj. Pra të dy këta mishërojnë, si thuash, atë sumën në gjithë përfshirën e brezave të tyre. Pra, kemi të bëjmë me komunikim, me një dialog mes brezash dhe jo dy personazhesh me emra të përveçëm. Dialogu është të jetë i thjeshtë, por gjithnjë e shoqëruar me mendime, që për autorin shpesh nuk kanë qenë një punë e thjeshtë. Ishte shumë e vështirë të hyje në lëkurën e fëmijës, të hyje në botën dhe në botë kuptimin e fëmijës dhe të kuptoje çfarë i bën poshtypje një fëmije. Disi më e lehtë për shkrimtarin, një shkrimtar dhe në moshën time pak a shumë, por e vështirë për shkrimtarin që të interpretojë atë dua që me shumë të drejtë përmendet i të fëmijës. Dhe ky dialog nuk është gjithmonë i lehtë. Shpesh gjëra të veçanta që ai me ose të padrejtë i quan kapriçet të fëmijës e vënë në pozitë të vështirë. Por gjithmonë është i rrituri që shkon tek fëmia dhe jo fëmia tek i rrituri. Mos harojmë skenën e fundit që për mua është nga gjërat më të rëndësishme. Një ditë kur kjo vjen, e merr për dorë dhe shpihet në një nga këto
bregore të hënës, peisazhi rinor është i mbushur me të tilla dhe i thot: "Ky është pylli im." Logjika e shëndosh, e rëndomt, nuk shef në një pyll, dhe është shkretë të tira hënore. Dhe e thotë, mbyll sytë. Dhe atere, do të shikosh me sytë e mëndë, se një shikojnë më mirë me sytë e mëndës dhe të zemrës, sa me sytë e balit. Dhe vërtet e i shikon atë pyll fantastik të çuditshëm, i cili në thelbë është tragjik si pyll, se është pylli i qenieve që në planetin tonë, dhe në mos gaboj, rreth 70% e specieve janë zhdukur të planet, që janë zhdukur dhe janë zhvendosur atje. Ku janë zhvendosur? Në fantazinë e princeshës. Dhe në kapa, është një mendim të cilin ai nuk e thot në zëtë, me zëtë lartë, thot të gjitha ato që u zhdukën nga njeri. Ai priste që kjo të thekson të specjet e zhdukura nga njeriu, por princesha nuk e, është kaq e mençur sa nuk e thonë. Por ai e kupton shumë mirë në tekstin e princeshës. Ky libër nuk më ka qelluar me librat e tjerë, ka një dimension të fort ambientalist të themi. Domethënë ose më saktë ta ndërtoj kështu fjalin. Ka të ndjeshmëri që sot e ka një pjesë e mirë e njerëzimit. Për atë që po ndodh me botën tonë, me ambientin tonë, me planetin tonë. Me atë shkatrim globale, ndotje ambientit e të tjera. Pra me atë shkatrim që ndodhë. Dhe ky shkatrim shpjet e kjo zhdukje e kësaj. Dhe për fat keq, edhe këtë nuk e po e them unë sot, po e kanë thonë dhe studiues dhe vazhdojnë të thonë dhe ta theksojnë studiues ndryshme, ndërta një historian që për mua shumë i dashur, Harari, e thekson që është dora e njerëzit, që po shkatron atë gjë që është ndërtuar nga natyra dhe për një kohë kaq të gjatë. E thënë me pafajsinë e një fëmije kjo. A e bën pak më potenciale në kuptimin që edhe një arkus për atë që kalon për të ardhmen? Po, sigurisht që po. Se në fund fundit ne jemi përgjegjës në atë të voglën tonë, të kuptohemi. Ne jemi përgjegjës për atë planet që do t'i lëmë fëmijëve tanë. Nuk ka rëndësi në një vend të madh si Shtetet e Bashkuara ose si Europa apo një vend vogël si Shqipëria. Ne si prind kemi përgjegjësinë për atë planet, për atë vend, atë shtëpinë tonë të vogël që do t'i lëmë fëmijëve. Princeshëza e hënës ka po aq pyetje për shkencëtarin sa edhe ide për jetën në tokë në hënë. Dhe jo pak herë është shkencëtari ai që mëson prej princeshës. Ashtu si kurse mësoj të shohen dhe me sytë e zemrës. Po a mendon Virgjil Muçi që të rriturit rriten dhe bëhen më të mirë falë fëmijëve dhe pyetjeve të tyre të pafajshme? Do të më lejoje, do të ta huazoja, do të kërkoja copyrightin e kësaj shprehje. A e rrit një fëmijë, një të rritur pyetja dhe përgjigje një fëmijë shumë e bukur? Pa dyshim që po. Unë vetë mendoj që po. E kam zëtë skemën, letërsi për fëmi, letërsi për të rritur. Në gjukimit tim nuk duhet të interesoj. Pse se shpesh fëmijët, që ka lidhët me ati që përmënde, janë më të pjekur dhe më të rritur se ne. Për mos thënë tjetër, që shpesh janë lexues shumë herë më të mirë se të rriturit, se prindrit e tyre. A ka një moment kur Virgjil Muçi është gëzuar për fuqinë e rrëfimit për ndonjë element që mendonte se nuk do ta shkruante ndonjëherë? Pyetja se e di që do të ngjalloj pretencioze, por nuk është. Ta them me dorë në zemër që nuk është as pak pretencioze, por vërtet pati një moment të tillë kur unë thash wow. Kam shkruar diçka të bukur. Po të ndodhë rallë, ti jemi të vërtetë në atë që themi. E ndjeva te kjo, nuk e di pse, nuk jam gjendje ta shpjegoj. Nuk se nuk ekziston asgjë racionale në këtë gjë. Është një shqisë e gjashtë që hyn në lojë dhe ta dikton këtë ndjesi. E ndjeva. Në këtë moment Virgjil Muçi duket se e përlotet. Autori e ka fuqin shpresë tek libri dhe shkrimtari në këtë vepër ka gjetur dy detaje shumë të bukura. Në fillim të romanit përshkruan lotin e princeshës, që është një perlë apo një diamant, dhe në fund të romanit, loti të rriturit që djegë dhe shpirtin. Loti një princeshe jetë një perlë ose një diamant, dhe diku, unë e kam të mbisuar në një printim, po të tishem, dhe diku thoni që
loti i të rriturit nuk është kështu, loti i të rriturit pjetë. Të desha dhe thëshë, janë fjali që të vinë në mënyrë spontane dhe ti habitesh me veten kur e sheh që është e zezë mbi të bardhë. Ky është nga to momente, Luela, kur akti të shkruarit të mrekullon, nuk ndodhë shpesh. Ka shumë ujë në ato që ne shkruajmë, kjo unë shkruaj, por kur zbulon perlat të tila, ti vërtet ndihesh mirë, dhe e do atë që bërë, që shkruaj. Dua të mbyll me këtë. Falenderoj nga zemra për intervistën e bukur, dhe më saktë për këtë bisedë kaq të këndshme, që zhvilluam bashkë, dhe unë nuk e kuptova si fluturoi dhe koha, por sidomos, dhe mbi të gjitha të falenderoj që e ke lexuar librin. Ne kemi nevojë të lexojmë, dhe parasysh të lexojmë njëri tjetrin si shkrimtar, si gazetar, si njerëz të letrave. Shumë faleminderit. Do të shohësh shumë.